puna ju I këtu në qëfar konsiston? Qka është puna ju I këtu? A vetëm thos t'i zbrazit, po apo ke edhe diska që... Unë qësh me thonë në atë pjesën, jëmë si një loj zëkjeri, ku dhe që është e nevojshme, shkoj. Problem, nësë është e nevoja për me e vozi traktorin, është nevoja me më bënë bushën, do më thonë të makines në bjelëse, e bëj, nuk është që e zgjedi punën edhe thamë që ke punë për bëj sëtë, jo. Shka dhe që është e nevojshme, jëmë atë për me e vazhdu punën, mësë me ngecë punën. E thirja shkollivit, a përkon edhe me këtë punë? Përkon me këtë punë, unë, si shtashur edhe ma arët e cejka, kam përfundu më fakultetin, ka qeni përvoj shumë e mirë për mu fakulteti, po për deri sa edhe praktiken për e jetësaj, për mu është një kombinim shumë I mirë. Kur të rrjet me matë mushuna, ta më thojnë është një fakultet I dytë përvoja, edhe me të vërtet ashtu edhe për mdelë. është një fakultet I dytë përvoja që për e kaloj tash. Po nëse tepet mundësia e punësimit, po edhe ultimit jashtë, a na kishilon këtë punë? Jo, për deri sa e kem këtë kapacitet të mbjelljes, për deri sa e kem këto, do më thonë si përfaqe tokës, jëm këtu, nuk menaj, për me e dalë për jashtë.